Unë thash, ne ne të mos habitemi dhe unë nuk nguroj të them studentëve të mi kur jap lëndën e ekonomikës së zhvillimit që shumë shpejt Shqipëria do ketë flukse hyrëse nga vendet e pazhvilluara. Se kur i shikon në Greqi të duket që ua po si erdhën. A se kishte menduar njëri në që në Greqi do vini nga Pakistani, nga Afganistani, nga vëndet tjera? Dhe kemi fillu, bemi dhe vënd pritës e migrantës. Në fakt, shumë e rëndësishma jo që... Ose kompanit private, vetëm këtu, kompanit private që ka nevoj për ekspertë të mirë, i marin nga India, i marin nga vëndet tjera.